Mes Duart Rukitjeve në shenjë respekti dhe mirënjohje nga tifozëria shqiptare është pritur në aeroportin e Rinasit kampion i Europës Arkand Qerimaj. Mbrëmjen e djeshme nuk ka munguar në këtë pritje edhe ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola dhe deputeti Fidel Ylli. Në prononcimin për mediat, kampioni sapo kurorëzuar në Tel Aviv u shpreh se medaljet ju takojnë shqiptarëve. Veç kësaj, Qerimaj ka premtuar se do të bëjë maksimumin që të dhurojë shqiptarëve medalje edhe në botror. Ishte shumë e vështirë sepse të fitosh titullin kampion i Europës nuk është e lehtë. Kemi kalu shumë sakrifica bashkë me trajnerin tim Zef Kovaçi, me familjen time dhe gjitha ato sakrifica që ne kaluam, siç njerëzit tonë më të afërt i dinë, u shpërblyen me medalje arit. Dedikimi është për gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen në gjithë botën dhe shpresoj që ti kemë dhënë një kënaqësi dhe emocion të veçantë. Presojmë që në të ardhmen të kënohet hymni në botror. Duke mos munguar me praninë e saj, ministra Nikola ka premtuar se do të mbështesë dy medalistë duke shprehur mirënjohje ndaj kësaj fitorie të denjë prej kampionit të Qerimajt. Ne nuk na ngelet gjë tjetër duke u ndier krenar ti përkulemi me mirënjohje djersës, pasionit dhe mundit që janë sot to tre medalje, duke u kthyer besoj në një ikon të peshngritjes shqiptare. Unë jam e lumtur që jam sot këtu. Me fat ndjehem që si ministre e sportit të kem kampionin e Europës pjesë të krenarisë tonë për bashkët. I premtoj Erkandit, i premtoj gjithë sportistëve shqiptarë që shumë do të bëjmë për sportin, që krenaria e tyre tjetë për ne punë. Ndërsa Fidel Ylli në shenjë vlerësimi është shprehur se do të shpërblihet djersa e derdhur nga sportistët shqiptar. Kjo është ajo që ju jepni diçka dhe mos dilni tani me medaljet, kërkoni shpërblimet para kryeministrisë. Po është diçka që ju takon. Edhe ne duhet nderohemi me ju se jeni ikonat më të mira të Shqipërisë. Atje ku ne duhet të shkojmë në Europë, ti bashkë me kolegët tu, me Godellin, me Romelin dhe me gjithë peshkrica e mundsa, keni shku më përpara në Europë se ne. Kështu që ne ndihemi mirë, ndihemi krenar dhe si thotë dhe ministria, s'kemi ardhur sot me bë fotografi këtu, kemi ardhur për t'ju vlerësu, ju bashkë me Zefin, bashkë me trajnerët, bashkë me federatën, për gjithë punën që keni bërë për imazhin e Shqipërisë, që nuk është pak. Sportistët shqiptar arritën rezultate të shkëlqyera në Izrael, duke u shpallur kampion i Europës në peshngritje Arkand Qerimaj dhe nën kampion Godelli.